We have come to discuss with Commissioner Celibashi the state of preparedness of the electoral administration. Ne kemi ardhur që të diskutonim sot me Zotin Celibashi pikrisht të situatën pra në lidhje me përgatitjet e zgjedhjeve të 25 prillit. The commissioner briefed us on the state of play on preparation for the biometric identification and for the electronic voting accounting. The process is almost ready. The last bit of preparation is there, but he is confident that this will be ready for election day. Dhe pikrisht komisioneri pra na tregoi pikrisht për situatën deri më tash, për të gjitha përgatitjet, aspektet e ndryshme përgatitore pra për zgjedhjet. Po ashtu na foli edhe për përgatitjet për identifikimin biometrik, si edhe për votimin elektronik dhe për numërimin elektronik. Pra gjërat janë pothuajse tashmë gati në lidhje me këtë çështje dhe komisioneri ka besim pra se gjithçka do të jetë gati ditën e zgjedhjeve. Communication on voter education has been very important, and we congratulate the Commissioner for having run this process very well, very thoroughly. We have supported him with our statement in this period. We will continue to make statement of voter education until the very last moment. Dhe një aspekt shumë i rëndësishëm ka qenë në fakt edhe edukimi i votuesve, i zgjedhësve. Kjo është një gjë e cila është bërë në mënyrë shumë të mirë, shumë e rëndësishme dhe dëshirojmë në fakt që të përgëzojmë komisionerin dhe zyrën e tij për punën aq të mirë dhe aq të plot që kanë bërë në lidhje me këtë çështje. Ne kemi dhënë mbështetjen tonë dhe do të vazhdojmë të bëjmë deklarata të tilla pra mbështetëse sepse besojmë që arsimi pra ose edukimi i zgjedhësve është një çështje. So now that one day is still there before the end of the campaign, we invite all Albanian citizens to vote, to use their right, their responsibility to vote, because it's their future and they have to use this right in order to prepare their future, including the future of Albania in the European Union. Dhe për këtë arsye, meqense kemi edhe një ditë tjetër përpara fundit të fushatës zgjedhore, unë u bëj thirrje të gjithë qytetarëve shqiptar që të votojnë, të gjithë qytetarëve shqiptar pra që të përdorin të drejtën e tyre, por edhe përgjegjësinë që ata kanë për të votuar, sepse në këtë mënyrë ata do të votojnë për të ardhmen e tyre. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme sepse ata do të votojnë për të ardhmen e tyre dhe të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. These elections are clearly very important for all Albanian citizens, but Europe is watching what happened in Tirana and in the other 60 municipalities, because what happened in Tirana is important also in the rest of Europe. Albania is a candidate country. We are considering to launch the first intergovernmental conference. Is important the conduct of the election on Sunday. Dhe këto zgjedhje pra janë shumë të rëndësishme, në fakt janë teje të rëndësishme për të gjithë shqiptarët dhe dëshiroj t'ju them në fakt që janë të rëndësishme dhe Europa, Bashkimi Evropian po ju ndjek nga afër, po ndjek nga afër gjithçka që do të ndodhë në Tiranë, po jo vetëm në Tiranë dhe që po ndodhë, por edhe në të 60 bashkitë e Shqipërisë. Kjo pra për arsye sepse çfarë ndodh në Tiranë dhe në Shqipëri do të jetë rëndësishme pikrisht pra për Bashkimin Evropian, sepse Shqipëria është një vend kandidat dhe ne, siç e dini edhe ju pra, jemi duke marrë pranë konsiderat pikrisht lançimin e konferencës së parë ndërqeveritare, prandaj është shumë e rëndësishme se çfarë do të ndodhë pra në Shqipëri dhe se çfarë do të ndodhë mbi të gjitha ditën e diel në Shqipëri. My final point is to reiterate the call to all parties for restraint, to avoid violence, to avoid inflammatory speech, hate speech, in this, particularly in this critical moment of the campaign. This is very important to say once again after yesterday's statement.
Dhe një fjalë të fundit do t'ju lutesha dhe fjala ime e fundit është për të theksuar edhe një herë atë thirrje që ne u kemi bërë të gjitha partive politike. Thirrja jon është për të gjithë për vetë përmbajtja dhe që të shmangin gjuhën e urrejtjes, gjuhën konfliktuale dhe është shumë e rëndësishme pra që gjithçka të bëhet siç duhet ditën e diel dhe në të ardhmen. So, go vote. In particular the young people, ti vendos. Prandaj, dilni e votoni në veçantë të rinjt, ti vendos.